Pas një betejë të gjatë me sëmundjen, Papa Francesku është ndarë nga jeta në moshën 88 vjeçare. Lajmi u konfirmua nga mediat italiane, ndërsa Vatikani publikoi zyrtarisht shkakun e vdekjes, një goditje në tru që i mori jetën atit të shenjtë mëngjesin e 21 prillit në orën 7:34. Peshkopi i Romës Francesku u kthye në shtëpinë e atit. Deklaroi me emocion kardinali Kevin Farrell në televizionin e Vatikanit. Gjendja shëndetësore e Papës kishte kohë që ishte përkeqësuar. Në shkurt të këtij viti, ai u shtrua me urgjencë në Spitalin Gemelli në Rom pas një krize të rëndë respiratore. Diagnoza: pneumonie dyfisht. U mbajt për ditë të tëra në kujdes intensiv, por trupi i tij i lodhur nuk mundi të përballonte me betejën. I lindur më 17 dhjetor të vitit 1936 në Buenos Aires, Papa Francesku ishte i pari pap nga kontinenti amerikan, i pari jezuit dhe i pari jashtë Evropës pas më shumë se 1000 vjetësh. Ai u zgjodh pap në vitin 2013 pas dorëheqjes së Benediktit të 16 dhe mori emrin Francesk në nder të Shën Franceskut të Azisit, si simboli për ulësisë dhe për kushtimit ndaj të varfërve. Papati i tij u karakterizua nga një qasje reformuese dhe njerëzore. Ai ngriti zërin për drejtësinë sociale, mbrojtjen e ambientit dhe kujdesin ndaj të marginalizuarve. Në vitin 2015 publikoi encilikën Laudato Si, një thirrje fortë për të shpëtuar planetin ton. Në vitin 2019, bashkë me imamin e madh të Al-Azharit, nënshkroi një dokument historik për vëllazërinë mes feve, por Papa Francesku përballoi dhe sfida të mëdha. Skandalet e abuzimeve seksuale në kish lanë njolla të errta në papatin e tij, një plag që ai u përpoq ta shëronte mes kritikash dhe shpresash. Papa Francesku largohet nga kjo botë si një figurë që sfidoi kohën dhe dogmat, një pap që u përpoq të kthente kishën në një shtëpi për të gjithë. Ai nuk ishte vetëm kreu i selisë së shenjtë, por dhe zëri atyre që nuk dëgjoheshin. Trashëgimia e tij do të jetojë gjatë në zemrat e besimtarëve dhe në historinë e kishës.